Shantazhet përmes të rrjeteve sociale vijojnë të mbeten një fenomen shqetësues pavarësisht të rasteve të përsëritura dhe thirrjeve të vazhdueshme të autoriteteve për denoncim. Një rast i tillë është zbardhur së fundmi nga policia e Tiranës, e cila ka arrestuar një 37 vjeçar të dyshuar për kërcënime dhe zhvatje. Në pranga ka rënë Hasan Loku, me origjinë nga Kosova, i cili sipas hetimeve dyshohet se posedonte foto dhe video intime të një 26 vjeçare dhe kërcënonte vazhdimisht me publikimin e tyre në rrjetet sociale. Në këmbim të mos së materialeve, ai kishte kërkuar një shumë prej 100.000 eurosh. Në presion të vazhdueshëm dhe frikën nga ekspozimet e reja, vendosi t'i drejtojë policisë duke e bërë denoncimin që çoi në ndërhyrjen e menjëhershme të uniformave blu dhe arrestimin e të dyshuarit. Materialet proceduriale i janë referuar prokurorisë së Tiranës për veprime penale, shtrëngimi me anë të kanosjes ose dhunës për dhënien e pasurisë, ndërsa autoritetet u bëjnë thirrje qytetarëve që të denoncojnë çdo rast të ngjashëm për të parandaluar pasoja dhe më të rënda.